Në të gjitha shkollat e qarkut të Shkodrës, mësimi zhvillohet normalisht, pavarësisht borës, ngrisave dhe temperaturave të ulta që kanë nisur që në ditët e fundit të 2014 dhe deri më tani, mësimi në shkolla nuk ka probleme. Shkollat vijojnë të njëjtë hapura dhe mësuesit udhtojnë edhe atje ku trashësia e borës kalon 70 cm. Të gjitha këto bëhen e ditura nga inspektoria në drejtorinë rajonale të arsimit Lira Smaka, e cila konfirmon zhvillimin normal të mësimit. Të gjitha shkollat e drejtorisë arsimore të qarkut Shkodër janë po zhvillojnë mësimin normal. Edhe zonat e thella malore si Breg Lumi, Shala janë në kushte normale të zhvillimit të mësimit, pasi është marrë masat dhe furnizimi me drua është bërë që më parë. Mësimi zhvillohet normalisht. Në komunikimin e gjithë drejtorët e shkollave të zonave malore është konfirmuar që po zhvillohet normalisht, pra ngrohja funksionon më së miri. Vështirësia që ndrojnë në rrugë, nuk kemi rrugë bllokuara që të pengojnë fëmijët për të shkuar në shkollë. Është e rëndësishme ditë që ftoftë është, dimër është, borë ka, ngrica ka, por kushtet që gjejnë shkolla janë mëse optimale. Edhe frekuentimi i nxënësve në shkollat edhe në zonat malore është i kënaqshëm, aqsa shkollat të mos mbyllen. Normalisht që ka mungesa në shkollë, por jo mungesa sa me na penalizu procesin mësimor, pra nuk kemi mungesa të nxënësve aq sa të mbyllet shkolla ose aq sa të shkurtohet mësimi. Janë mungesat justifikuar nga eftohura, gripi. Çdo ditë drejtorët e shkollave raportojnë për situatën dhe deri në këto momente, sa i përket zhvillimit të mësimit, nuk ka probleme.